Mëngjesit e sotëm ka nisur procesi zgjedhore edhe në Durrës. Numri votuesve në këtë bashki është 251.457, nga të cilët 9.554 ushtrojnë të drejtën e votës për herë të parë këtë vit. Qendrat e votimit janë hapur në orën 7, ndërsa situata paraqitet e qetë. Ndodhemi te Pallati i Kulturës Aleksandër Mojsiu, ku janë të stacionuara tre qendra votimi. Nga ora 7 e mëngjesit këtu ka nisur procesi i votimit, siç vjet ora nuk ka fluks qytetarësh që votojnë, po në të njëjtën kohë situata paraqitet e qetë, nuk ka as prani të uniformave blu. 319 qendra votimi numërohen në bashkinë Durrës, nga të cilat 219 i përkasin qytetit. Në orët e para të ditës nuk u shënuar një numër i lartë votuesish, ndërkohë që burime nga Partia Demokratike bëjnë me dije se bëhet fjalë për një përqindje të ulët pjesëmarrësish.